do isha vajzë do të isha lesbike. Ish konkurenti i sezonit të kaluar tallet me djalin që hyri në program, Fundi i Botës. Shpreha e cila u bë virale në 24 orët e fundit ka qenë, po të isha vajzë do të isha bërë lesbike. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka thënë djaloshi 19 vjeçar që u bashkua programit të dashurisë. Bëhet fjalë për Julianin, ai është dhe konkurrenti më i ri në moshën në program dhe ka lindur në Lushnjë. Çela rrëmbeu vëmendjen e hyrjes së tij pas deklaratës së fort. Nëse do të isha femër, do të isha lesbike. Në këtë video vërshuan komente nga më të ndryshmet, por nuk pritej komenti i një prej personazheve të sezonit kaluar. Bëhet fjalë për Panajocin, i cili shkruan: "Keni dëgjuar gjë ju? Po vjen fundi botës." Komentet e tij vazhduan dhe pati edhe reagime të tjera nga komentuesit. Mirë po tani, komenti i është fshirë.